Përshëndetje zonja dhe zotëri, jeni me lajmet në DTV. Ministri i Financave Hekuran Murati ka bërë të ditur se në kuadër të zbatimit të reformës së skemës sociale, nga ky muaj do të jetë grupi i parë që do të marrë pjesë në pilot reformën. Ekipet tona kanë vazhduar në teren për përzgjedhjen e familjarëve që janë në gjendje ekonomike jo të mirë. Ata do të marrin pjesë në këtë reformë. Reforma është mbështetur nga Banka Botërore dhe parashet heqjen e kritereve të diskutueshme, njëkohësisht edhe vendosjen e mekanizmave për mbështetjen e anëtarëve të familjes të aftë për punë dhe të aktivizohen në tregun e punës, ka shkruar Murati në rrjetin social Facebook. Ndihmës sekretari amerikan i Shteteve për Evropë dhe Euroazi, James Albright, sot ka vizituar Kosovën. Ai do të pritet nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Ndryshe, Albright është shprehur se dëshiron të respektoj të gjitha marrëveshjet që janë arritur deri tani ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kreu i partisë Lirisë Ilir Meta është arrestuar pak orë më parë. Meta është paraqitur disa herë më parë në prokurorinë posaçme për të marrur në pyetje në lidhje me CEDZ dhe DED. Çifti Metaj dhe Kryemalli gjithashtu janë në hetime të pasura në lidhje me çështjen e lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të gjithë shtetasit e Kosovës që regjistrohen për të votuar jashtë Kosovës do të fshihen nga lista e të votuarve brenda Kosovës. Këtë ka bërë të ditur kryetari i KQZ-s. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka marrur pjesë në 10 vjetorin e Akademisë Diplomatike në Pej. Ai ka thënë se ardhmja e shtetit është në duar të diplomatëve të ri. Oda ekonomike e Kosovës në bashkëpunim me Gizë dhe Ministrinë e Bujqësisë ka hapur sot panajirin e bujqësisë dhe energjisë ripërtrishme. Ministri i Bujqësisë me këtë projekt synon të fuqizoj sektorin e agroturizmit. Gjatë ditës së djeshme, kryetari i AK-s Ramush Haradina i ka vizituar Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku atje është nderuar me një çmim si minjohje e qytetit. Në këtë event, ish kryeministri i Kosovës, më falni, Ramush Haradina i ka shprehur se ndihet i nderuar. Ministri i Kulturës Hajrullah Çeku dhe homologu i tij nga Bullgaria kanë nënshkruar sot marrëveshje bashkëpunimi. Ministria ka nënshkruar marrëveshje bashkëpunimi për bashkëprodhimin e kinematografisë kosovare. Me këtë marrëveshje u quajt si hap i rëndësishëm bashkëpunimi ndërmjet dy vendeve. Në dhomat e specializuara në Hagë ka dëshmuar sot Fadil Geci. Në gjykimin që bëmbahet për ish-kreret e ushtrisë lirimtare të Kosovës, Hashim Thaçi, Kadri Veseli dhe Recep Selimi dhe Jakub Krasniqi. Të ndëruar shikues, kaq kishim për këtë edicion të lajmeve. Deri në edicionin e radhës, mirëmbeshje.